Përkundër vlerësimeve pesimiste të ekspertëve të ekonomisë për një vit të zymtë dhe të vështirë për shkak të krizës ekonomike, ministri i punës Spiro Ksera në daljen e ditë të parë për këtë vit premton se në 12 muaj në vijim do të kemi ulje të papunësisë dhe varfërisë. Në analizën përmbledhëse të vitit që lam pas dhe parashikimeve për këtë vit, ministri nuk përmendi asnjë projekt konkret, por u shpreh me tone optimiste, kur tha se papunësia do të ulet deri në 13% në vitin 2012. Po, ne si pas të dhënave të Bankës Botërore, që ka bërë studimin si pas LSMS-ës, dhe ishte studimi i të dhënat për vitin 2008, varfëria ekstreme atëre ka qënë 4% dhe në vitin 2008 është ullur në masën 1.2%. Ndërko, duke ju përgjigjur interesit të medias, Ministri Ksera nuk e ka cilësuar tregues të varfëris, rritin e numrit të personave në listat e ndimës ekonomike. Nuk ka të bëjmë rritjen e varfëris, puna jonë është fokusuar për të evidentuar personat që jetojnë në varfëri ekstreme. Dhe do kemi zgjerim të skemës ku shumë përfitues do marrin ndihmë ekonomike të pjesshme, ku ndihmë në plot ekonomike do marrin përfituesit që jetojnë në varfëri ekstreme. Dhe një diçka tjetër, ne këtë vit në bashkëpunim me Ministrinë e Financave dhe me Ministrinë e Shëndetësisë, po rishikojmë mënyrën e vlerësimit të aftësisë kufizuar dhe mënyrën e funksionimit të komisioneve të vlerësimit të aftësisë kufizuar. Në bilancin e dikasterit që drejton, zoti Ksera tha se janë shënuar disa arritje, si ajo e rritjes së pensioneve për të moshuarit dhe rritja e indeksimit për personat me aftësi të kufizuar për shkak të kufizimeve fizike. Ndërsa masat e marra, sipas Kserës, kanë bërë që varfëria ekstreme nga 4% që ka qenë vitet e mëparshme, në 2011 në shulur me 1.2%.